Atere, kur flasim për biznes, flasim për probleme. Shdo biznes është një problem solver, zhit një problem. Biznesi ka dy loje probleme, shë që janë me të tretët, me klientët, me furnitorët e ka dhe nga brënda. Tani, biznes në strukturë, nga brënda biznesit, komunikim me stafin, kam staf, s'kam staf, e Kam shqiti, s'kam shqiti. Unë këtu, kam 54 probleme që biznesi ka. Kam 54 sinjale nga klientët të cilët ja japin biznesit në përmjet mënyrave të tyre dhe për shdo sinjale që biznesi ka, për shdo sinjale që biznesi ka, këtu këtë e përgjigjen, se si të përgjigjesh. Mi që ta kuptosh që e po të tot, klienti, por edhe qa të i thush. Mi që qa të i thush, po dhe si të reagosh kundrejt sinjali që da klienti. Uh, unë në për trajni me bëj këtë lojën, edhe është një lojë shumë e bukur, është lojë me letra, poker. A e poker? E, eh? i pëllqenë pokeri? Ja. Yeah. Për një për në artë e biznesi, të shumë poker, për qef. Eh? Ok, se basë e shqy që ke këtë që thash, po. Uh, për për knajësi, të më të njo, për për pichofë. Edhe pokeri ka të ligje shumë bukra. Një ndër ligje të pokerit është all-in, shumë rezikohë. Edhe mu pëllqenë shumë kjo all-in. Uh, To letra, letra për letra pokri, që një se doni, to kanë 5 e sinjale dhe imagino si dhe kjo për biznesin tënë. Për shumë të imagino që kej një biznes që shetë 10.000 euro produkt. 2.000 20 euro produkt. A, mund të jeshtë një biznes shërbimesh, për shumë të kej një shërbim që shetë, në gjithë, uh, një arkitekt, ose me në trajnime, edhe ke 10.000 euro produkt, ok? Ke 5.000 euro produkt, ke... Okay? Pra një klient blend të këty, duhet ke 10.000 euro, 12.000 euro që të vit të këty, ok? Në gjuhën teknike, këto gjuhën klient high ticket, pra ti ke një biznes elitar, është një biznes që ju gjë kush mund t'a apërbaloj, ju gjë kush me qatë dolloj të ardhure, mund t'a apërbaloj këtë dolloj produkti që ti ke. Pse, sepse është një produkt high class. Për shumë, në ti e një biznes që ofron 10.000 euro apo 12.000 euro produkt, ti nuk i shërben do të gjithve. A? Një klient, një a, individi i cili ka të ardhura 1.000 euro në muaj, ose 500 euro në muaj, ose 300 euro në muaj, nuk është besoj klient për ty. Mund tjetë, nuk e di, por në, në logikën time në është një klient që duhet jetë high class, duhet jetë high ticket. A? High ticket. High ticket është të shmim i shtrejtë. Edhe Tani unë të ty përnari biznesit, unë të sfidoj. Në qëpë se unë bëjk të lojen e pokerit, edhe bëj me stafin tënë, me atë shqicin tënë më të mirë, edhe bëjmë këtë lojë rolesh. 54 sinjale që vinë nga klienti dhe si ti përgjigjesh, edhe që ati thuash, në, në kohën e dur, në tonalitetin e duhur, ati klientit e dur, cili dhe ishte profitimi atë? E, fashiste, shumë fjallë të më dhaja. Jo, me jo, klasë me numër. Gjua e biznesit ka numra. Hmm? Cilë është profitim jo? Në që fësa unë bëjë këtë me stafin tënë, me atë, vetëm me një staf, me një më të mirin tënë që bëj. Edhe në që fësa e bëjë këtë, 5-4 sinjale, edhe bashkë bëjmë një program shumë të fort, që unë që high ticket sales, edhe sa do të rritë të shqitit të bërë një plan, të sfidoj klientin tënd, atë, më fal, të sfidoj. Shitim tënd më të mirë. Do bëjmë bashkë një program trajnimi, bashkë, vetëm këto letra, asgjë më tepër, vetëm këto letra, dhe në mas në trajnimit ti do më thuash mua rezultatin tënd. Nëse kjo sfid të pëlqen, unë jam i gatshëm ta përballoj sfidën me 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 ty. Okej? Okay? nëse ty të pëlqejnë sfidat, edhe nëse ty të pëlqejnë ajo kurioziteti, nëse je kurioz të dish, apo të pëlqejnë challenge, sfidat e tua, atër unë të sfidoj edhe të shkruaj në numër në Whatsapp, që është më poshtë, edhe diskutojmë një problemin e biznesit tëndë, dhe pastaj mund të shofim nëse mund të bëjmë ose jo biznes bashkë mund të bësh trajnim me mua ose një trajnim tjetër me dikë tjetër, s'ka problem fare. E rëndësishme është që sfida që un kam për ty është që më shkruaj në WhatsApp dhe neve zhvillojmë një takim, një seancë në lidhje me përcaktimin e cila është problemi jot, cili është problemi jot, edhe cili është goli jot, cili është qëllimi jot më i madh. Nëse i pranon sfidat, më shkruaj në WhatsApp, por unë e di që ti si pronar biznesit pëlqen sfidat edhe njerëzit që sfidojnë. Nëse provon, pranon sfidën time, atëherë më shkruaj në WhatsApp edhe dhe ne do bash do do lëm një takim edhe diskutojmë për këtë gjë.